Festa e Bajramit edhe kësaj radhe po na gjen afër një pjesë të shoqërisë, të cilët ka nevojë për dashuri, për krahje dhe kujdes. E këta janë të moshuarit të cilët jetojnë në shtëpinë të moshuarve në Gurakoc të komunës së Istogut. Ditën e martë shkuam bashkë me një pjesë të stafit që t'ju dhurojmë nga një dhuratë e sa do pak t'i gëzdojmë para festës e Bajramit. Këto dhurata i dërgoj Shefkie Hoxhaj bashkë me bashkëshortin Sadik Rejgjaj dhe gjithë familjen nga Gjermania. Mirëdita dhe përshëndetje për të gjithë shikuesit e Radio Televizionit Fontana. Momentalisht të gjendemi këto në shtëpinë të moshuarve në Gurakoc, ku kemi ardhur për ta bërë dhurimin e një donacioni nga Shefkie Hoxhaj dhe Sadik Rejgjaj nga Gjermania, të cilët janë shikues dhe donator të rregull të Radio Televizionit ton. Pra kemi ardhur këtu që sado pak t'ju japim nga një dhuratë këtyre të moshuarve që gjenden këtu, edhe të gëzojmë për festën e Fitër Bajramit. E falenderojmë shumë Shefkien, e falenderojmë edhe Sadikun jetën kohë, po edhe të gjithë juve që çdo herë jeni pjesë jona, edhe jeni pjesë çdo kategorie të shoqërisë për me ju dalë në ndihmë edhe për me i gëzuar qoftë për festa apo edhe për ditë të tjera. Derisa ishim aty, realizohem edhe një intervistë të shkurtër me drejtorin e kësaj qendre, Shefqet Shatri. Ne falenderojmë për zëmësirë Shefkie Hoxhën dhe bashkëshortin e saj, se nuk është hera e parë, domethënë që bjen donacionaj për këtë kategori të rezidentëve këtu. Na i kemi gjitha këtu kushtet, i kemi domethënë financimin i kemi shumë të mirë, po që ka shpreh gatishmërin, ajo e falenderojmë për zëmësirë. Po, arsyeja pse ne sot nuk po hym brenda, do t'ju tregosh edhe shikues, është për shkak të shëndetësore të disa pacientëve të Covidit. Po, për shkak të shëndetësore të disa pacientëve që kanë rezultuar pozitiv, atëherë nuk bën për me hym brenda kështu në objekt. Po, apo lejohen vizitat kështu? Jo, i kemi ndaluar gjitha vizitat, domthonë hyrje dalje janë ndaluar me gjitha. Po, tregon pak për kushtet, apo keni përkraje, apo keni... Po, kemi përkraje, kemi gjitha ato, po, kemi kushtet e mira, do më thonë, në rehabilitim janë, do më thonë, këtu, me terapije me ato, kështu që, besa që do janë dalin ban mirë. Tani për festën e Bajramit, a është një pjesë e stafit kujdestar që ka me? Po, kemi stafin kujdestar, do më thonë, që rrenë këtu në punë, dhe... Do më thonë me plesë këtu. Mesaj kisha falenderu, i kisha arru fesën e Bajramit, shëndet dhe gjithat mirët. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe për ju e respekt. Dhe për arsye shëndetësore të situatës me COVID-19, nuk na u lejua që të hymë brenda. Fal njerëzve të vullnetit të mirë, që çdoherë janë pra njerëzve që ka nevoj për dashuri, ne do të jemi aty e të sjellim shikuesve mesajët të dhila. Faleminderit Shefkie Hoxhaj dhe faleminderit të gjithë atyre që janë pjesë e donacioneve të ndryshme.